Përfaqësuesja e Partisë Demokratike Oriola Pampuri takoi disa banorë të Thumanes, të cilët i shfaqin shqetësimin për gjendjen dhe pikpyetjet për të ardhmen e tyre. Pampuri ishte në dy familje me vështirësi ekonomike dhe kushte të vështira për jetesë. Familjarët shprehen se ndihmat po bëhen në mënyrë selektive. Emrin e kam Selman Qazim Merdita. Vendi fshatin Thuman, veti 6. Gjunë kam invalid dhe ka 90 gjunë invalid në garrocë. Me thonë dhe në kur ra eksodi i tërmetit, as i dishek dhonë nuk në e kanë. As krevat, as jo, as i se. Unë nuk du shpia vila. Unë si që kam pas, shumë drejt. Me ma bom vend. Shpin time, vesh me ma ndërtu më vend. Ka isja. Ne vi kemi pa me sy tonë, tu ka pas një bum, një bum ndimash. Vinin, se ka shkojnë se qa bonis dim gjatë. Ndë si shishim, si shishim se kush barkojnë, në kush shkakojnë. Edhe këtu ku vje punas në esasht në. Vjen këtu thotë s'ka emrim list. Ma të ebrim i ndinju për shemën për arsye se këtu ke porti ime s'ka asnjë. Kjo është problemi më i madh. Do të thënë kanë qetësuar DS4 dhe nuk ka ardhur askush. Jo, mu tani të shihni me çfarë shohim se këtu fshat është, fshati e ke parasysh, ne e vëdim këtë probleme të njëri tjetrit. Edhe kjo përzgjedhje selektive, kjo mban i çik për më vjen si ta mund të, nuk e di, të vret shumë. Edhe më herët familjet e tjera kanë denoncuar mungesën e mbështetjes nga qeveria.